ku me kolegun Klevin Muka dhe ju përcjellim zhvillimet e dërmëtanishme. Përshëndetje Daliana, përshëndetje ndërruar teleshikues, ju njohim fillimisht me titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Përcjellen në ceremoni të ndara për në banesën e fundit të nëna dhe dy fëmijët e mitur që u mbytën në Bun, erdhi Gjysa Razi, sulejuan varri. Çështja e Beliri, Komisioni Evropian bën të ditur se ndjek, por nuk komenton. Ministri grek është çështje evropiane, të informohen forumet ndërkombëtare. Shqipëria e Veriut voton sot për presidentin dhe parlamentin e ri, vota e shqiptarëve, cilësohet vendimtare në këtë zgjedhje. Presidenti Xi Jinping në Serbi, vendi partner i Kinës në Ballkan, do diskutohet për investime e marrëveshje të reja. Shabab rezullon punësimin e Izraelit me bomba, shkak shqetësimi se mund të përdoren kundër civilve në Gaza. Këto ishin titujt kryesor të këtij edicioni informativ. Do të shkojmë tani me pamje drejt për drejtë nga selia e Partisë Demokratike. Enkeleda Libeaj, sekretari i përgjithshëm i kësaj force politike, po mban një deklaratë për mediat bashkë me sekretarin ligjor. Ardhjen në këtë konferencë për shtyp, besoj që arrini ta kuptoni se cila është argumenti, cili është argumenti për cilin do duhet të diskutoj me ju dhe nëpërmjet jush edhe nëpërmjet publikut. Janë disa ngjarje në fakt. Me të drejtën, nuk isha menduar që vetëm një muaj pas kalimit të amnistisë gjërat të perceptonin kaq shpejt dhe mund të arrinin në atë se çfarë parashikuam që një muaj më parë. Ngjarja është ajo e djeshme. Tashmë publiku është njohur me një projekt rezolut, nga ana e qeverisë është hedhur në mejdanin e politikës. Dhe për të hedhur paksa dritë se çfarë përmban ajo dispozit, ajo rezolut, unë po përdor të njëjtën shprehje siç përdora këtu e një muaj më parë. Djalli qëndron në detaje. Dhe kushdo nga mediat apo dhe nga publiku ka durimin ta lexojë deri në fund atë rezolut, do të kuptojë shumë çka mbi sinqeritetin, mbi vullnetin, mbi synimin diabolik me anë të cilës fshehur në këtë rezolut dhe do të arri kryeministri. Kryeministri dhe qeveria më e korruptuar e këti shteti. Por do për të letë punën, zbashku edhe me ekspertët e Partisë Demokratike, zotin Kthupi, me arritur të ekstraktojmë disa element te për domethënës nga teksti i projekt rezolutës. E që përbëjnë në fakt edhe sintezën e saj. Për shembull, në pikën 7 të rezolutës thuhet se palët angazhohen të garantojnë pakthyeshmërinë e reformës në drejtësi. Konsolidimin e saj. Rritjen e eficiencës së sistemit të drejtësisë. Fuqizimin e pavarësisë dhe pansisë së pushtetit gjyqësor. Nxitjen e cilësisë së sistemit të drejtësisë nëpërmjet forcimit të integritetit, llogaridhënies e transparencës. Me fjalë tjera, kushdo kupton synimi i deklaruar tashmë nga SPAK i fshehur është të ndërhyet në reformën drejtësi. Të ndërhyet nëpërmjet parlamentit në korpusin legjislativ edhe strukturor të sistemit të drejtësisë. Nuk e fshehin as pak, teksa në pikën 8 të rezolutës, e thonë që për këtë synim do në përdorin këtë mjetë. Ngritja një komisionit posaçëm parlamentar, madje dhe të përhershëm, që do të ketë si target vetë mirëqeverisjen, sundimin e ligjit, antikorrupsioni, hartimi një plani kombëtar veprimi. Kjo është ajo se çfarë dje, është thënë, dhe që ndoshta në sytë e publikut nuk është bërë aq e perceptueshme. Tani disa pyetje dalin të logjikshme, të thjeshta,
lidhur me këtë përmbajtje të kësaj rezolute që është në fakt një veprim politik. Një veprim politik i cili nuk premton asgjë të mirë. Pyetja e parë është kush? Kush e ka propozuar? Dhe të gjithë njerëzit e kuptojnë, publiku e kuptojnë që është propozuar nga kryeministri më i korruptuar, i qeverisë më të korruptuar të këtij shteti, që sot është objekti i hetimit të spakut dhe GKK-s. Dhe këtu e shifni, besoj kushdo e kupton, absurdin e madh, diferencën e madhe, përplasjen e madhe, etiko, morale, politike, po doni ju. I hetuari kërkon të ndryshoj rregullat e atij që heton.